Rrugëtim shpirtëror. Të dashur miq Radio Sinjallja, ja ku po dëgjohemi sërish në ciklin e emisioneve Rrugëtim Shpirtëror. Në temën Shenjtorët në Trysni, sot do të sillim për ju tragjedinë e Jefteut, gjithashtu do të flasim edhe për gratë e mbretit David. Le të nisim me tragjedia e Jefteut. Mënyra që na përgatit ne për themelimin e monarkisë Izraelit, afër fundit të shekullit të 11 përpara Krishtit, libri i gjyqtarëve mbyllet me një analizë dekurajuese të klimës morale të kohës përpara mbretërve. Në atë kohë, nuk ishte asnjë mbret në Izrael, secili bënte atë që i dukej e drejtë në sytë e tij. Dhe këtë mishtemi mund ta gjeni tek libri i gjyqtarëve, kapitulli 21, vargu 25. Duke qenë se fjalët e njëjta shfaqen që më parë, në fillimin e tregimit të Mikahut dhe Danites, ne kemi të drejt kur mendojmë që ky vlerësim melankolik lidhet me tregimet që zënë vënd ndërmjet këtyre. Mikah, Mikaehut, Danites, Danitve, dy reshtave, mërgimi Danitve dhe rëmbimin prej tyre të idhujve të Mikahut, historia e përgjakur e Gibeas dhe konkubinës së tij, luftën e Izraelit me Benaminin dhe rëmbimi vigjreshave të Jebeshit të Galadit. Në të vërtet, ngjashmëria befasuese ndërmjet këtij tregimi të fundit dhe legjendës romake të rëmbimit prej tendave të Sabinave të lë përshtypjen e një paganizmi të pandershëm brenda këtyre historive. Realisht, ato janë ndërfaqet më të ashpra dhe më dëshpëruese të shkrimit të shenjtë. Tregime më të hershme brenda librit të gjyqtarëve gjithashtu na tregojnë për mungesën e drejtimit moral në mbar Izraelin gjatë asaj periudhe. Si për shembull, tregimet e Jefteut. Shumë prej nesh duhet të kujtojt se Bibla na thot qartë se shpirti i Zotit zbriti mbi Jefteu, siç na thuhet tek Libri i Gjyqtarëve, kapitulli 11, vargu 29. Disa studiues bien dakord në lidhje me udhtimin në sjelljen e Jefteut. Në lidhje me këtë, me spikatur është historia e sakrificës së Jefteut të vajzës së tij. Megjithse komentues të ndryshëm nuk kanë mundur të shpjegojnë kuptimin e qartë të këtij tregimi, shpjegime të tilla nuk do të ngrihen në shqyrtimin letrar dhe historik. Megjithëse nuk na vjen mirë, Jefteu realisht çoi në terrore bijën e tij. Shkrimtarë të tjerë, duke bërë aluzion nga tregimi i Herodit Antipas dhe Joan Pakëzorit, siç na tregohet tek Ungjilli sipas Shën Markut, kapitulli 6, vargjet 22 deri në 29, kanë folur për një betim të nxituar nga ana e Jefteut. Megjithatë, nuk ka asgjë në tregimin e Jefteut të sugjerojë se betimi ishte i pakujdesshëm nga ana e tij, përveç se pasojën e saj të papritur. Më tepër, është përshkruar si premtimi i qëllimshëm për të sakrifikuar një jetë njerëzore, një zotim që Jefteu besonte se do të përmbushej duke sakrifikuar një skllav ose njerëz të tjerë, më pak domethënës se bija e tij. Kuptimi literal i tregimit është shumë i qartë. Gjithashtu, tragjedia e Jefteut dhe bijës së tij tregohet në terma tepër të ngurta, me theksimin e pikëllimit të tij dhe trimërinë e vajzës duke pranuar fatin e saj dhe keqardhi për largimin nga ati i saj. Nuk ishte dyshim ose hezitim në mendjen e secilit prej tyre. Ndryshe nga rasti i Abrahamit, Perëndia nuk ndryhyn për të zgjidhur situatën. As Jefteu nuk jetoi gjatë pas vdekjes së bijës së tij. Betimi i Jefteut duket se përmban një pashmangshmëri ironike, e cila, nga një perspektivë letrare,
mundi sjell ndokujt në mendje tragjeditë e grekëve. Me të vërtetë, lexuesit kanë vërejtur ngjashmëritë tematike ndërmjet tregimit të Jefteut dhe Agamenonit, i cili sakrifikoi një prej bijave të tij në lidhje me operacionin ushtarak. Dante, për shembull, besonte se të dyja këto histori duhet kujtohen së bashku. Megjithatë, më të dukshme janë mënyrat në të cilën këto dy histori qëndrojnë në një kontrast. Së pari, ndryshe nga Jefteu, mbretja Agamenon nuk është goditur nga një fatkeqësi e paparashikuar. Flijimi i Ifigjenes është i planifikuar dhe shumë i qëllimshëm. Së dyti, ndryshe nga udhësitë e përshkrimit të gjakderdhjes së Ifigjenes, tregimi i Biblës është shumë i matur dhe i ndryllur. Nuk përmendet drejtpërdrejt drejti flijimi. Në të vërtetë, nga një këndvështrim dramatik mund të argumentohet se kuptimi i fatkeqësisë së pashmangshme në tregimin biblik të Jefteut është më tepër greke se tragjedi greke. Edhe tani të dashur miq, do të flasim për gratë e Davidit. Mbreti David e bëri Abigailin një grua të lumtur, por ajo përbën përjashtim mbi gratë të tjera gjatë jetës së tij. Deri aty sa ne mund të tregojmë, Davidi padyshim lëshoi një hije gjysmë të errë dhe tragjike. Për shembull, Bathsheba, e cila e tundoi mbretin në mëkat, një mëkat i cili më vonë nxiti atë pas pak të vrisë burrin e saj. Në të vërtetë, mbreti David shkaktoi konflikte madje në shtëpinë e prejardhjes së Bathshebës. Gjyshi i saj, Ahithofeli, komplotoi kundër tij. Ndërsa ati ti, Eliami, ishte një prej udhëheqësve ushtarak të ti. Ajo pak gjë që dim për jetën e Bathshebës, ka të bëjë me vdekjen e fëmijës së parë që ajo pati me mbretin. Dhe ajo gra me veçantë e bezdis, u shoqërua me takimin e tyre të fundit. Më pas, ishte Mikal, vajza më e vogël e Saulit dhe gruaja e parë e Davidit. Magjepsja e saj pas heroi të ri, tashmë i kërkuar ndër gratë lokale, me sa duket, ruajti zëmrën vajzërore të Mikalit nga të kuptuarit se ajo ishte vetëm një gur shahu brenda planeve më të fshekta të Saulit. Shpejt, besnikëria ndaj burrit të saj e detyroi zonjushën e re të veproj kundër babait të saj dhe më pas ta gënjej për këtë. Sauli nga ana e tij kishte plane të tjera për Mikalin. Në mërgimin e Davidit, ajo u mor nga shtëpia e Davidit dhe ju dha si grua te Polti, për të cilin ne dim vetëm sa i e donte atë. Ndoshta burri vetëm që deshja të dhe ishte babai 5 fëmijëve të saj, siç na tregon historiani Josef. Vetë Davidi u martua përsëri fillimisht me Abigailin, më pas me Ahinoamin. Të treja këto martesa janë përmendur së bashku si për të treguar se gjërat kishin marrë fund midis Mikalit dhe Davidit. Pas vdekjes Saulit, gjatë negociatave për paqe, mbreti David kërkoi që Mikali të kthehej tek ai. Si pasoj, ajo u muan nga Polti, i cili reagoi në një prej vargjeve më pikante të shkrimit të shenjtë. Burri i saj shkoi me të dhe ndoqi duke qarë deri në Bahurim, siç na tregohet tek libri i 2 Samuelit, kapitulli 3, vargu 16. Kështu që Sauli nuk ishte njeriu i fundit të bënte marrëveshje me Mikalin si një garanci politike. Mikali ishte thjesht një plaçk lufte brenda oborrit të Davidit. Dhe ndoshta ishin ditët më të dhimbshme për të,
dhe kjo nxiti Mikalin në sarkazm rreth kërcimit të mbretit përpara arkës. Asnjë mbret nuk mund të tallet përpara syve të tij. Prandaj Mikali kur nuk u ftua më në shtratin mbretëror. E marr forcërisht nga burri i saj dhe pesë fëmijëve, a mund të ketë patur ndonjë ditë të lumtur për Mikalin. Merabi, motra më e madhe e Mikalit, ishte gruaja e tretë tek e cila ideja për Davidin nuk do të thotë asgjë përveç se dhimbje. Si bija që Sauli premtoi për martesë tek ai luftëtar që do të mundte Goliathin, Merabi dukej e destinuar të bëhej gruaja e Davidit. Por dasma u anullua, ndoshta për shkak se Sauli mësoi për preferencën e vajzës më të vogël. Në vend të Davidit, Merabi i jepet Darielit, Meholathitit, me të cilin ajo pati 5 fëmijë. Ne do të pëlqenim të shtonim se ata do të jetonin së bashku të lumtur deri në fund. Ne do donim ta thonim këtë, por në fakt ata nuk jetuan të lumtur deri në fund. Vite më vonë, hija e vonuar e Davidit i preu rrugën Merabit. Mbreti i detyruar të dorëzonte 7 pasardhësit e Saulit për të zbutur një mëri të hershme të Gibeonitëve, zgjodhi të 5 bitë Merabit për të plotësuar numrin e kërkuar prej tyre. Atëherë, vërtet në një prej vargjeve më të errët të shkrimit, Gibeonitët i varën ata në mal përpara Zotit. Me këtë vështrim të fundit rreth tragjedisë së saj, humbja e 5 fëmijëve në një ditë të vetme e zhduk Merabin e mirë nga historia, duke mos e përmendur as nga kronikat dhe as nga historiani Josef. Dhe e fundit ishte Rizfau, e trishtuar konkubina e Saulit, e cila i lindi ati 2 bijë. Kur të dy këta burra u bashkuan me 5 bitë Merabit, që përbën numri 7 të kërkuar nga Gibeonitët, Rizfau qëndroi vetëm për të ruajtur trupat e vdekur që dekompozoheshin në diell. Ajo nuk i lejoi shpendët e qiellit të zbrisin mbi ta gjatë ditës dhe gërsirat e fushave të afroheshin natën. Ky përkushtim i Rizfaut troqi vëmendjen e vet mbretit David, i cili i kishte shkaktuar një idhërim kaq të madh. Të dashur miqë, edhe këtu po e mbyllim këtë emision. Sot ne folëm për tragjedinë e Jefteut, gjithashtu folëm edhe për gratë e mbretit David. Në emisionin e ardhshëm ne do ndalemi të flasim për Nabothin dhe trashëgiminë e tij, gjithashtu do të flasim dhe për Mordekain kundër Hamanit. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin Rrugëtim Shpirtëror.